Për shkallëzohet konflikti në Lindjen e Mesme, Irani lëshoi 181 raketa në drejtim të Izraelit si akmarrje për sulmet e ditëve të fundit në Liban, ku u vra kreu i Hezbollahut Nasrallah. Tel Avivi thotë se sulmi nuk pati sukses dhe se do kundërpërgjigje të ashpër. Policia e shtetit kallëzon në SPAK 23 deputet të opozitës që në seancën e të hënës dogjën karriget dhe hodhën sendet forta ndaj kryetares Spiropali, ku vendi njoftoi se deputetët do të duhet paguajnë vetë për dëmet e shkaktuara. Ambasadat e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian, si dhe Britanisë Madhe, shprehin keqardhje për aktet e dhunës të ndodhura në seancën e së hënës në kuvend. Ato bëjnë thirrje palëve të vetë përmbahen dhe të dialogojnë. Një studim i Gallup konstaton se në çdo katër qytetar shqiptar, 3 prej tyre ndihen të sigurt të ecin natën vetëm në rrugë, duke shprehur më shumë besim tek policia. Siguria në rrugë është një nga elementet që vlerësohet edhe nga turistët e huaj. Krahas efekteve negative që ka kryesisht në eksporte, rënja e euros po ndihmon qeverinë në uljen e pagesës borxhit. Sipas ekspertëve, vetëm vitet e fundit është bërë mundur që të kursehet rreth 20% e vlerës. Zonja dhe zotërimi më rëma, mirë se erdhët këtu në televizionin Klan, ky është edicioni i fundit i lajmeve, ku do të bëjmë edhe përmbledhjen e ngjarjeve kryesore të ditës sotme. Pas dite, sot është përshkallëzuar më shumë konflikti në Lindjen e Mesme, pasi ka qenë Irani i cili ka lëshuar në drejtim të Izraelit rreth 181 raketa. Nga ana tjetër, Izraeli thotë se Irani shpejt do të marrë përgjigjen e duhur. Shi raketa është pushtuan qelin e Izraelit mbrëmin e smartës, të cilat u lëshuhën nga Irani. Sirenat e alarmit pushtuan të gjithë teritorin, teksa 10 milion Izraelit u strehuan në vend strehimet e sigurta. Ushtria Izraelite njoftoi se rrëzoi të paktën 181 raketa balistike të lëshuara nga Irani, duke e cilësuar këtë sulm si të pa precedent. Zëdhënësi i ushtrisë Daniel Hagari tha se kërcënimet ajrore u pushuan pas rreth një ore dhe se nuk ka të plagosur. Ka pasur disa goditje në Izraelin qendror dhe në pjesë të tjera të vendit. Nuk kemi dëgjuar që ka persona të plagosur. Ky sulm do të ketë pasoja me të njëjtin çmim për Iranin. Presidenti amerikan Joe Biden mblodhi kabinetin e sigurisë duke bërë të qartë se do të mbështesin Izraelin, ishin Shtetet e Bashkuara që paralajmëruan për këtë sulm. Sekretari amerikan i Shtetit Antony Blinken e dënoi sulmin duke cilësuar se Izraeli e mposhti atë. This is totally unacceptable. Kjo është krejtësisht e papranueshme dhe e gjithë bota duhet ta dënojë atë. Raportet fillestare sugjerojnë se Izraeli, me mbështetjen aktive të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe partnerët e tjerë, në mënyrë efektive e mposhtën këtë sulm. Garda revolucionare e Iranit tha se në këtë sulm përdori për herë të parë raketat hipersonike Fatah, duke pretenduar për 400 të tilla dhe se objektivi ishin 3 bazat ushtarake të Izraelit. Teherani shpalli gjendje lufte dhe se sulmi u ndërmorr si akmare ndaj vrasjeve të liderëve të Hamasit dhe Hezbollahut. Presidenti i Iranit Masoud Pezeshkian tha se ky sulm ishte një drejtë legjitime dhe se Irani nuk është nxitës i konfliktit dhe i kërkoi kryeministrit Netanyahu të mos hynte në konflikt me Iranin. Edhe udhëheqësi suprem i Iranit Ayatollah Ali Khamenei paralajmëroi në hebraisht se goditjet kundër Izraelit do të bëheshin më të forta dhe më të dhimbshme. Kjo është hera e dytë që Irani sulmon Izraelin. Sulmi i parë ai me dron u realizua në prill të këtij viti. Të paktën në 6 persona kanë humbur jetën dhe 9 të tjerë janë plagosur gjatë një sulmi terrorist me armë të martën mbrëmë në qytetin Jaffa në pjesën qendrore të Izraelit. Sulmi ndodhi para hedhjes së raketave në afërsitë stacionit trenit në këtë qytet dhe i parapriu sulmit me raketa nga Irani. Dy personat armatosur që dyshohet se janë palestinezë u pan të dinin nga treni dhe nisën të qëllonin. Ata janë ekzekutuar me njëherë nga forcat e sigurisë.
Ministria për Europën dhe Punët e Jashtme vendosi në dispozicion të shtetasve shqiptar në Izrael numra kontakti dhe emailit ambasadës për të mundësuar dhënien e ndihmës në rast nevoje nisur nga situata e vështirë për ndaj sulmeve të Iranit. Ju lutem vini re se këto numra kontakti janë në dispozicion vetëm për qytetarët shqiptarë që ndodhen aktualisht në Izrael. Stafi i ambasadës është në gatishmëri për çdo nevojë të mundshme, thuhet në njoftimin e ministrisë. Policia e shtetit ka bërë kallëzim në SPAK për 23 deputetë të opozitës, të cilët në seancën e ditës së hënë kanë djegur karriket dhe kanë hedhur sende të forta në drejtim të kryetares Spiro Pali, ndërsa kuvendi njoftoi se janë deputetët që do të paguajnë të gjitha dëmet që shkaktuan. Komisariati numër 1 i policisë së Tiranës ka dorëzuar pranë strukturës së posaçme antikorrupsion kallëzim për 23 deputetë opozitës që u përfshin në seancën e djeshme në akte dhune dhe zjarrvënie. Flamur Noka është i vetmi që akuzohet për dy vepra penale, shkatrimi pronës me zjarr dhe goditje për shkak të detyrës, pasi ai dhe Gazmend Bardhi hodhën në drejtim të kryetarit të parlamentit sendet forta mes të cilave dhe këmbët e një karrigeje. Bardhin akuzën e policisë bëhet përgjegjës vetëm për goditje për shkak të detyrës, ndërsa për Bledion Albatin që së bashku me Nokën ju hodhën benzinë dhe më pas ju vendosën zjarrin karrigeve në oborrin e kuvendit, akuza që rëndon është shkatërrimi pronës me zjarr. 20 deputetë të tjerë, përfshirë dhe aleatët Vangjel Dule dhe Monika Kryemadhi, akuzohen për shkatërrim të pronës pasi nxorën ndonjëse detyre në oborrin e parlamentit. Por duket se opozitarët do t'i paguajnë nga xhepi i tyre kostot e aksionit që ndoqën në seancën e të hënës. Kuvendi ka njoftuar se ka ngritur një grup pune për të bërë vlerësimin e dëmeve dhe në përfundim deputetët e përfshirë në aktet e djeshme do të ngarkohen me përgjegjësi për dëm shpërblim financiar. Karriget e djegura prej tyre nuk janë të tyre, por janë të popullit shqiptar dhe janë blerë mirëmban ashtu si edhe të gjithë pajisjet e tjera me taksat e shqiptarëve. Zëvendësimi i plotë i tyre dhe çdo pajisje tjetër të dëmtuar do të bëhet ekskluzivisht me të ardhurat që do të mbahen nga paga deputetëve të përfshirë. Ndërkohë, përveç ndalesave nga paga për shkak të kostove që do t'ju faturohen për dëmtimet dhe djegjen e karrigeve, nga pagat e tyre pritet të zbriten dhe ditët e përjashtimit për 24 prej deputetëve të opozitës. Grupi parlamentar socialist ka kërkuar mas disiplinore për të gjithë kolegët që u përfshin në aktet e dhunës të hënën dhe sekretariati etikës do të mlidhet të mërkurën për të shqyrtuar këtë propozim. Lidhur me ngjarjet në parlament, kanë reaguar ambasadat e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Bashkimit Evropian dhe Britanisë. Si në çdo rast tjetër kur dhuna është zgjedhur si alternativë në politikë, edhe pas seancës plenare të ditës së hënë ka ardhur reagimi i përfaqësive diplomatike në Tiranë. Ambasadori i delegacionit evropian foli në të njëjtin oborr ku pasditën e të hënës u ndez zjarri i karrigeve të opozitës, duke shprehur keqardhje për skenat e dhunshme. Është për të ardhur keq që për një çështje tjetër disa përfaqësues të opozitës përdorën mënyra që ndërpresin mbarvajtjen e jetës parlamentare në kuvend. Është për të ardhur keq. Për çfarë do ideje që kemi nuk është kjo mënyrë për ta shprehur mendimin. Në një demokraci funksionale si Shqipëria, pakënaqësi duhet të shprehet në mënyrën e duhur dhe nuk duhet të përdoret dhunë apo dëmtime ndaj pronës për të shprehur mendimin. Deputetët e kuvendit duhet të kenë mundësinë për të përmbushur rolin e tyre në siguri të plotë. Ndërsa reagimi i ambasadës amerikane që ishte në të njëjtën linjë me atë të Bashkimit Evropian u bë publik në rrjetet sociale. Ambasada e Shteteve të Bashkuara është thellësisht e shqetësuar për shkatrimin dhe forcën e shpalosur në parlamentin shqiptar të hënën. Akte të tilla dëmtuese dhe potencialisht lënduese nuk kanë vend në procesin demokratik. Nxisim të gjitha palët e përfshira të ushtrojnë vetëpërmbajtje, të angazhohen në dialog konstruktiv si dhe të përqafojnë vlerat e respektit dhe qytetarisë. Dhuna në parlament e ka dënuar edhe ambasada britanike, e cila i kërkon partive politike shqiptare të angazhohen në dialog konstruktiv dhe procese paqësore parlamentare. Ndërkohë, kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha thotë se kuvendi me heqjen e mandatit të deputetit Saljani ka kryer një shkelje kushtetuese. Ai theksoi se opozita nuk do të heshtë për para dhunës së vazhdueshme të majorancës qeverisë.
Edi Ramën e akuzon jo vetëm për kapje të drejtësisë me burgosjen Ervin Saljanit, por edhe për marrje të kompetencave kushtetuese të kuvendit, duke i hequr mandatin e deputetit në seancën plenare të SANA-s. Duke marrë pushtetin e komisionit të mandateve, ekzekutoi në një akt antikushtetues, antiligjor, vendimin politik për burgosjen e deputetit Ervin Saljani. Jo më pak jashtë, Sali Berisha ishte edhe ndaj ministrit të brendshëm, vetëm pak orë pasi policia paditi penalisht në SPAK deputetët e Partisë Demokratike. I them këtij bastardi sikundër Edi Rams, edhe në veri të ngrihej nga varri, deputetët të opozitës as nuk tremen, as nuk tuten, por janë të vendosur, ta çojnë gjerë në fund, mos binjen civile dhe betejnë për një Shqipëri pa narkodiktatur. Ndërkombëtarve të cilët dënuan aktet dhe tensionet në kuvendi kujtoi se opozita nuk mund të heshtë para dhunës politike. Ditët dhe vitet në burg të Ervin Saljanin janë një akt akuz ndaj të gjithë atyre që mbrojnë narkoregjimin e Edi Rams. Pavarësisht thirrjeve të SBA-s dhe EBA-s për të ndaluar përshkallëzimin e situatës në vend, nga të vetët kërkoi mobilizim maksimal për protestën e shtatëtorit. Të dalin në ballë të revoltave dhe mosbindjes civile në katër anët e vendit. Paralajmëroi destabilitet, ku në vend të fjalëve tha se do të ketë vetëm veprim. Veprim, veprim, veprim. Kur jashtëzgjedhjeve të lira Shqipëria paqë dhe stabilitet nuk do ketë. Për Razi Berisha u shpreh se opozita nuk do të braktisë institucionet, teksa shpjegoi edhe arsyet e kërkesës së demokratëve për ngritjen e komisionit të së vërtetës. Shqiptarët do lebetitën kur të ndigjojnë të vërtetuara këto lidhje. Nga 60.000 telefonat kodur në Europë dhe në botë, 15.000 kanë qenë në duart e shqiptarve. 8.000 prej tyre në duart e zeza të pushtetarve shqiptar, nga të cilët 73 në duart e zeza të Edi Rams dhe punojësve të tij në kryeministri. Derën e bashkëpunimit e ka të mbyllur për Lulzim Bashën, të cilit nuk ja kurseu edhe në këtë dalje ironinë. Papagaj të Edi Ramës u hedhë nga një copë ushqim në kafaz, asgjë tjetër. Opozita neftoi të bashkohej teksa drejtues të saj u mblodhën në Selim Blu vetëm pak ditë përpara protestës së shtatëtorit. Sepse demokratët, ish deputeti Ervin Saljani kërkon gjykatës së lartë që të pezullojë ekzekutimin e vendimit për dënimin e tij me një vit burg. Avokatët kërkojnë shtyrjen e tij me 3 muaj. Nëpërmjet avokatëve të tij, deputeti Ervin Saljani ju drejtua këtë të martë edhe gjykatës së lartë me kërkesë për pezullimin dhe shtyrjen e zbatimit të vendimit të apelit që e çoi atë në qeli për një vit. Ai është në pritje të shqyrtimit të një tjetër kërkese bërë në gjykatën e Tiranës të premten me të njëjtin objekt. Sipas mbrojtjes, ekzekutimi i këtij vendimi sjell pasoja të rënda për mandatin e deputetit, duke çuar në mbarimin e tij. Ata gjithashtu shtojnë se dënimi është për një kallëzim publik i cili në shkelje të ligjit është konsideruar si kallëzim i rrem. Me këto argumente mbrojtja që ky vendim të pezullohet dhe ekzekutimi i tij të shtyhet në një afat prej 3 muajsh. Ervin Saljani u gjet fajtor nga dy gjykata se kishte inskenuar bashkë me dy të tjerë një audio përgjim që implikonte vëllain e ish-ministrit Fatmir Xhafaj në trafik droge. Vetë ish-deputeti e konsideron dënimin e tij si politik. Në gjykatën e posaçme u zhvillua sot seanca paraprake për dosjen Metamorfoza, ku mes të panderurve janë Pullum Gjoka, Bear Bajri, ish polici Ardita Sambega dhe ish drejtori i policisë Oltion Bistri. Pas leximit të kërkesës për gjykim nga SPAK, ka patur debate me spalve për mënyrën se si janë marrë komunikimet në aplikacionin e koduar Sky Encrochat nga drejtësia shqiptare. Ish prokurori Gjevair Lita, Oltion Bistri dhe Asmer Bilali kërkuan gjykim të shkurtuar, ndërsa biznesmeni Pullum Gjoka dhe të pandehurit e tjerë do të vijojnë me gjykim të zakonshëm. Në sallë ishte i pranishëm dhe kreu i SPAK Altin Dumani. Një studim i Gallup nxjerr në pas se në 4 qytetar, 3 shprehen të sigurt që ecin natën për rrugë pas një lloji problemi, pra duke shprehur besim tek policia. Nga ana tjetër, edhe të huajt aspektin e sigurisë e vlerësojnë në Shqipëri.
73% e shqiptarëve ndjen të sigurt të ecin vetëm natën në zonën e tyre të banimit. Ky është rezultati i një raporti global mbi sigurinë kryer nga Gallup, kompania ndërkombëtare e sondazheve. Në mesin e shteteve të Ballkanit Perëndimor, Shqipëria për vitin 2023 renditet në vendin e katërt. Siguria në rrugë është një nga elementët që turistët e huaj vlerësojnë kur vinë në Shqipëri. Ne jemi dy gra që prej disa ditësh po qëndrojmë në Shqipëri dhe nuk kemi pasur asnjë problem. Ndihemi shumë të sigurta. Yes, I feel very safe. Po, ndihem shumë i sigurt. Mbrëm ecëm natën dhe nuk patëm asnjë shqetësim, kështu që më pëlqen shumë Shqipëria. Oh, very safe. Ndihem shumë i sigurt, nuk kam pasur asnjë eksperiencë të keqe. Këtu shohim që ka shumë policë që janë në dispozicion, po ashtu njerëzit janë shumë miqësor. Njerëzit këtu i respektojnë shumë të huajt, kështu që jam ndjerë sigurt në Tiranë dhe në çdo vend që kam vizituar. Shqipëria për vitin e shkuar është vlerësuar me 84 pikë në indeksin e rendit dhe ligjit, nga 80 pikë që kishte në vitin paraardhës. Kjo do të thotë se siguria dhe besimi tek policia ka ardhur duke u rritur. Në arkun kohor të 10 viteve, tendencat globale të sigurisë kanë rezultuar pozitive, pasi në vitin 2023 70% e të rriturve ndiheshin të sigurt, nga 64% që ishte në vitin 2013. Në ekonominë shqiptare, rënja e euros ka dy efekte. Para është një efekt negativ përsa i takon eksporteve, por është pozitiv përsa i takon borxhit qeverisë. Luhatit e euros prej vitit 2021 dhe rënja e vazhdueshme e saj prej 2 vitesh ka bërë që qeveria të kursej më shumë në borxhin e jashtëm publik. Sipas ekspertëve të ekonomisë, përgjatë këtyre viteve qeveria ka reduktuar 20% të pagesës së borxhit. Nga borxhi publik të kompresiv kemi gati 5 miliard valutë huaj. Supozoj që në 4 vitet e fundit norma e këmbimit në euro ka rënë nga 120 në 1.199 që është sot. Kështu që i bie me gati 20% zhvlerësimi. Kështu që dhe borxhi publik në valutë huaj në termë real është vlerësuar me 20%. Praktikisht ky borxh ta ka rënë me gati 1 miliard. Në këtë favorizim ka ndikuar forcimi i lekut dhe blerja e euros me një vlerë mjaft të ulët. Shteti shqiptar të ardhurat e veta i kanë në lek, kurse borxhi huaj paguhet në valutë huaj. Kështu që nënkupton që duke qenë që unë duhet paguaj interesa plus principalin në një periudhë të kohë të saktuar, unë nga të ardhurat e mia në lek i marr këto dhe blej euro në treg, apo dolar për t'i dhënë të huajve që ju kanë borxh bankave apo institucioneve të huaje financiare. Sipas Bankës së Shqipërisë, në pikat e këmbimit valutor, një euro këmbehet me 99.2 lek, ndërsa dollari me 89.5 lek. Zëvendës kryeministria Belinda Balluku mori pjesë në forumin global të dialogut që zhvillohet në Berlin. Forumi global i dialogut i mbajtur në Berlin ishte një mundësi sipas vendes kryeministres Belinda Balluku që vendet e vogla si Shqipëria të prezantojnë reformat e tyre. Mora pjesë në disa nga këto panele për të diskutuar dhe për të dhënë eksperienca më të mira që Shqipëria tashmë po aplikon si për industrinë e turizmit, ashtu edhe për të bërë sa më tërheqëse për investitorët e huaj. Në takimet e zhvilluara me investitor gjerman, Balluku tha se ata shprehin interes për të bërë biznes në Shqipëri. Patëm mundësi që të uleshim dhe me një pjesë të investitorëve gjerman, të cilët janë të interesuar për të investuar në vendin tonë dhe për të informuar ata për të gjithë skemat e taksimit, apo dhe të gjithë incentivat të cilat aplikohen në vendin tonë. Balluku tha se u kishte bërë të ditur investitorëve tuaj se vendi ynë plotëson çdo kusht për t'u konsideruar pjesë e bashkimit evropian, duke marrë parasysh edhe hapjen e negociatave që Shqipëria pret në mes të këtij muaji. Guvernatori i Bankës së Shqipërisë, Gent Seko, mori pjesë në konferencën e nivelit lartë të organizuar nga Banka e Maqedonisë Veriut dhe Komiteti Bretton Woods. Guvernatori prezantoi progresin e arritur nga Banka e Shqipërisë në kuadër të procesit të integrimit evropian, veçanërisht në fusha si ajo e mbikëqyrjes bankare dhe sistemet e pagesave. Ai theksoi se ndryshimet klimatike janë bërë një shqetësim i rëndësishëm, pasi paraqesin kërcënime të drejtpërdrejta për stabilitetin financiar dhe qëndrueshmërinë ekonomike. Mirë është momentit të ndalemi në fushën e shëndetësisë, kështu afro 700 raste të reja me kancer të gjirit zbulohen çdo vit në vendin tonë. Ministria e shëndetësisë thotë se për kryerjen e kontroleve, gratë do të njoftohen përmes sistemit i Albania.
Çdo vit në Shqipëri raportojnë 700 raste të reja me kancer gjiri me një incidencë prej 50 rastesh për 100 mijë gra, duke qëndruar në vend të tretë për numrin e rasteve me këtë sëmundje malinje, por për sa i përket vdekshmërisë, kjo sëmundje qëndron në vendin e 5. Sipas ekspertëve, nëse kanceri i gjirit kapet në stadin fillestar, shpëtimi prej saj ka një përqindje më të lartë. Në muajin dedikuar kancerit të gjirit, nga Elbasani, ministria e Shëndetësisë Albana Kociu tha se të gjitha femrat mbi 30 vjeç do të njoftohen përmes platformës eAlbania për kontrollin dhe kryerjen e mamografisë falas. Nëpërmjet platformës eAlbania, të gjitha gratë dhe vajzat të cilat janë dhe hyjnë në grupet e riskuara, do të marrin një mesazh njoftimi për t'i kujtuar që do duhet të kryejnë ekzaminimin e radhës. Mamografia mund të kryhet në të gjitha spitalet rajonale publike, qendrat shëndetësore që kanë të integruar si shërbim, si dhe nga njësitë lëvizëse që do të mundësojnë mamografi edhe në zonat më të thella të Shqipërisë. Prej vitit 2017 në Shqipëri raportojnë çdo vit mbi 6350 raste të reja me tumore malinje, me një incidencë prej pothuaj 230 raste për 100 mijë banor. Green Coast, projekti me ndikimin më të madh në turizmin në Shqipëri, ka prezantuar risit dhe vizionin e tij për të ardhmen. Një grup përfaqësues të real estate nga vendi e bota u njohën me paketën që ky projekt ofron jo vetëm për pushime, por edhe për të jetuar. Pas një investimi rekord në sektorin e turizmit dhe vendosjes së tij në të njëjtat standarde me turizmin elitar në botë, Green Coast ka prezantuar risit dhe vizionin e së ardhmes që pritet të kenë impakt të drejtpërdrejtë në këtë sektor. Një grup përfaqësuesish të real estate dhe partner nga vendi dhe bota u njohën me paketën që Green Coast ofron jo vetëm si një vend për të jetuar, por një destinacion me të gjitha shërbimet e nevojshme dhe aktivitetet të ndryshme. Për CEO-n e Balfin Real Estate, Lidia Telhaj, Green Coast është projekti me ndikimin më të madh në Shqipëri sa i përket turizmit dhe zhvillimit ekonomik. Në vitet e fundit janë rritur shumë investimet nga klientët e huaj. Ne kemi sot rreth 60% të kontakteve tona apo interesave nga klientë të huaj. Green Coast është një nga investimet më të mëdha në vend dhe është i angazhuar për një turizëm cilësor dhe me standarde ndërkombëtare. Mbrëmja vijoi me një tur nga qendra tregtare Galeria Bajtek tek Lifestyle Center La Vista, shëtitoria Buzdetit dhe në vilat më ekskluzive të projektit ku të pranishmit kuptuan se çfarë do të thotë të jetosh në Green Coast. Projekti u prezantua si një destinacion i mirëfillt, por edhe si një mënyrë e re jetese. Përmes një eventi biznesi të ndërthurur me performanca artistike, muzikë, kulturë dhe traditë, Green Coast tregoi se është një vend ku ka jetë, gjallëri dhe aktivitete, një eksperiencë plotë jetesës mesdhetare. Mirë tu përfunduam këtë edicion lajmesh, zonja dhe zotrinj, ju faleminderit për vëmendjen. Natën e mirë.